që në këto momente dhe të mos presim orën 17 për të mësuar datën e zgjedhjeve, ose detajet tjera të kësaj marrëveshje. Është zoti Rama i shoqëruar nga zoti Agaçi, një ndër njerëzit e tij më të besuar. Rama, kur do votojnë qytetarët shqiptarë? Kur do votojnë qytetarët shqiptarë? Nuk ka dhënë një përgjigje zoti Rama, të presim nëse do të jetë më i hapur zoti Basha. Po, si gjithmonë, pra të paktën nga ana e Partisë Socialiste do të presim orën 17 për të mësuar detaje. Kemi zotin Basha. Kur do të votojnë qytetarët shqiptarë? Shumë shpejt do të bëhet publike. Faleminderit. Do komunikoni me kryesinë? Data 25 qëndron? Siç mund ta shihni Aida dhe zoti Basha janë treguar mjaft hermetik të dy liderët kryesorë dhe po ashtu dhe njerëzit që i shoqërojnë për të mos përcjellë informacion. Ndoshta duhet të pyesim zotin Berisha se kur është data e saktë.